Nuk o këshill, nëse shohim këto, profesor, është urdhën. Thirra tipin atje dhe thuj mos këtë reduktime, kjo është urdhën. Jetike mos këtë reduktive fare. Në rast se për shembull ka pas zhvillime të veçanta. Sot edhe ne thotë. Për shembull komunikohat ku i tregon, a është komunikohat asore kës. Ideja që mos të ketë ndërprerje, unë mendoj që do të shikuar pozitivisht. Dëgjom. Po. E dëgjova kët argument edhe prej një deputeti të Lëvizjes Vendosje, tha, s'ka kur gjua ka thon mos ketë reduktime, nuk ka thon le të ketë reduktime. Po mendoj për mua është nuk është arsyetim fare ky. Për mua është shumë që shme thonë ma serioze, ndërhyrja që e bën një zyrtareve të vendosjes në drejtorin e një kompanije publike, që farë zotë i krasnici. E kam parasysh se jeni kjashtë. Për veti po flasë, për shkak se, këtu po flasim për përgjithësi të ndome. Zoja në vetë vendosje, i koordinatë të komitetet partijoke, nuk është as ministre, nuk është as deputete, nuk është as këshilltare, na madje kemi po komunikime edhe që i kemi diskutuar dhe deputetve që kanë bërë presion, qoftë për punësime në KEK, qoftë për çështje të tjera. Deputet Kuvend të Kosovës, i krishte te Kjeku. Për më tepër, Kjeku nuk blen rrym. Do më thonë, nuk blen rrym Kjeku, na dim se Kesko e furnizon tregun, nuk e blen... Pikrisht, do më thonë, nuk blen rrym Kjeku. Kështu që kjo ideja thirrë Ergysin, e rezulton që ky Ergysi që për përmendim ka qenë atko drejtori i korporatës atje në Shqipni, është urdhën, nuk është këshill. Për më tepër, zoja në fjalë, profesor, nëse i keni lexu, besoj që po, edhe komunikime tjera, ajo merret edhe me gjana tërsisht, qysh më thonë që nuk i takojnë pozitës që ajo ka në parti. Ajo redakton, falni, komunikata, ajo flet çfarë të keqe ka, dhe mua po të më dërgoni unë do t'ja redaktoj. Ajo cakton takime. Madje ka pas raste që i kam gjithë aty. Domethën, drejtori në kompanije publike, çfarë është zoti Krasniqi, ose ka qenë zoti Krasniqi në atë kohë, nuk e kryen funksionin e tij pa marr aminin e Dejonës. Kjo është fakt, kjo fatkeqësia. Drejtori, do më thonë, ne kemi veç komunikimin me to, para me ndonë sa komunikimet mundet me i pas, po supozoj, me drejtor të ndërmarrjeve tjera, me udhëhecës të organizatave tjera, e tjera, e tjera. A ka dëmtu interesin publik të Kjeku të respektisht Kosovës? Ku intereson? A ka dëmtu? Jo. Kush është ajo me interesu interesi publik? O, profesor, kush është ajo? Kush është ajo me interesu interesi publik? Pse? Nuk ka përgjithësi publike, zoja. As nuk është ministre, as nuk ka deputete, as nuk është të zgjedhur, as e emnume. Është zyrtare partijake, pik. Po ky është koncepti. Jo, nuk është interes publik. Koncepti im është ndryshe. Lutna mos e përzimi interesin publik. Kur fare interesi publik nuk ka ajo hiç. Interes publik edhe për kujdesin për interesin publik, të zgjedhur të popullit, të emërum të popullit. Zoja nuk është as zgjedhur as emërum. Kush është ajo? Kush? Çfarë interesi publik dëjona mi ale? Kush është ajo? Ka 4-4 ditë keni bërë sikur të kishte ti ishte zoja e Hekur Feqe. A di pse? Po nuk është kështu. Dëgjom, ajo është. Madje një prej analistëve të kanë këtu që mirret me siguri, ja kishte botuar komplet një biografi të rreme. Dëgjom, s'ka lidhje biografia. Ajo do duhet të shtet. Një Bedri Elezi si. S'ka lidhje. Jo, unë analist në studio të jam. Jo. Dëgjom, normal. Ajo do duhet ishte një person që na s'ish dashur më të vërtet. Po ajo ka fuqinë e Albin Kurtit, profesor. Ajo ka fuqinë e Albin Kurtit. Po të mos e kishte fuqinë e Albin Kurtit. Funksionimin e vendosjes. Kush është? Vetëm Albin Kurti ja fuqinë asaj. Për ndryshe ajo është një zero po Albin Kurtin. Nuk veprona e ka vetë. Ajo është një zero po Albin Kurtin, pik. Ato që e kemi po, edhe komunikimi, gjithçka bën më mirë në Albin Kurtit, u kry kjo punë. Normalisht që na duhet me diskutu, jo për kotësinë e saj, që s'përfaqëson diçka në kuptimin publik, edhe të interesit publik që e po thoni ju, po për shkak të fuqisë që ajo Albin Kurti. Për këtë shkak ne e diskutojmë ato. Nuk ja jep. Për këtë shkak i diskutojmë individi, ja jep organizata, po ti nuk i ke qartë se fuqinë e organizatës. Këtë lësë organizata. Prandaj, konkluzioni ju të është nga mu. Në Kosovë nuk qeverisë organizata. Nuk qeverisë kryeministri. Qëfar lidhje... Dhe gjithat kryeministri bazot në mështetit edhe mështetet të organizata. Qëfar lidhje ka Dejona Mijali me vendosë për të kanë? Në tregon. A ka instruktu kryeministri Dejonën me i... Tenderat në FSK. Ja, po dëgjoj edhe këtë. Çfarë lidhje ka me vendos zonjën Hali për ATK në shembull? Pse? Kush është ajo? Kush është ajo me vendos për ATK në vëlla? Televizionin ton publik. Kush është ajo? Kush? Kush tha që ka vendos?
Qysh kush tha që ka vendos? Na kemi po fotografi, kemi po komunikime, qysh? Kush është ajo që vendos për të kënë? E thash edhe një herë, po e përsëris. Do ta mësosh një ABC të organizimit formacione politike. Këta që kanë studiu shkenca politike din, organizata politike që ty të voton, që ti e mështet, respektisht, që ti jeton. Një ekipa në Rusi që shtë. Jo, nuk funksionon. Nuk është kështu. Edhe një di Zvicrës, jo, ti. Që shkoni atje, kush që të... Zvicër, unë kam qenë 3 vjetë e ca. Jo, partia nuk më dhejsh me shtetit. Partia nuk më dhejsh me shtetit. Nuk është partia shtetit. Po, atra partia ki pozicionon që veri, po, nuk më dhejsh me shtetit. Jo, ma ju e keni kap gabin. Rusi, shkoni atje. Jo, nasë kemi kap gabin. Rusi është fashiste. Nasë kemi kap gabin. Albin Kurt, në primet Dejonis, i ka kap gabin. Nuk e keni qatë funksionimin e jetës politike, që atë jo probleme.